nëse besonin drejte, jo me bidhën, që përposhi ka me volum, të randa, ka me volum tonë që kanë punë me ju. Unë për ju presë edhe pak ditë bërë, sa ti kujni zhjede, se do për juve skopçare për ju marë kushtin, që i një ka mungani, po për ju presë edhe kujni zhjede. E tani jam i bindur se Thëranda do të jetë komuna një ekonomi të bujqësi më të zhvilluar, me një ambient të pastër dhe të gjelbër, me rrugë dhe trotuar të mbetuar dhe me shërbime publike adekuate. Jam i bindur se të qenit bujkë dhe marrja e bujqësi ka kuptim për shkak se përkraja në komuna do të jetë me plot kuptim të fjales. Dhe, mune këtë lani, zotohëm të arrim 310 venet të rejat punës. 400 venet punës, shëndësi dhe njërësjeli sociale. Asë një mjekë nuk ka me metë pa punë, asë një psikolog, asë një socilog, asë një që ka këmë fakultetin edukimit. Keni me pasë edhe 310 venet punës në bujqësi dhe pjekori. Keni me pasën edhe 100 venet punës në administratë. Keni me pasë edhe 100 venet të rejat të punës në arsimë.